Falëndërimi i përket vetëm Allahut të madhëruar, pashë Allahut dhe bekimit e ti, qofshin i profetin ton, Muhammedin a.s. Gjykimi i të tajurit, ndjellja e së keqes dhe mos ndjellja e së mirës. Të tajuri është ndjellja e së keqes dhe pesimizmi. Përse i njëri e ndjell të keqen, ose për shkak të disa gjërave që i shikon, si bufi, qeni i zi, masja zez, apo gomari, ose nga që dëgjon zëra, si zëri gomarit, qenit, ose ndonjë zë tjetër. Për shembull dikush thotë, Allahu nuk do të na japë sukses, sepse ndjell të keqen pasi dëgjoj një zë. Disa ndjellin të keqen me disa numra, duke thënë, ti je në klasën me numër 9, ose 7, ose në regjistër me numër 9, ose numri i mësuesit është numër 9. Pastaj thot, për Allahun nuk e marr numrin 9, nuk e ndjek atë rrugë, nuk e vesh atë rrobe, nuk shkruaj me atë laps. Po pse? Thot, jo, sepse e parandjej të keqen. Kjo është të tajuri, një prej formave të tij. Format dhe llojet e të tajurit janë të shumta. Njerëzit sot në çdo gjë ndjellin të keqen. Kur duan të martohen, kur duan të udhtojnë, kur duan të zgjedhin shkollën dhe pyesin se si të veprojnë kur kërkojnë të vendosin për diçka. Kur dikush thot, merr një trëndafil dhe shiko, a ndjell të martohesh apo jo? Kjo është të tajur që i ngjan hedhjes së fatit, hedhjes së fallit. Sot disa ndjellin për veten me Kur'anin. Si ndjell, me çfarë? Si bëhet të tajuri me Kur'anin? E hap Kur'anin dhe aty ku bie shikimi, nëse është ajet citat mëshire, shpërblimi, thot falënderimi për këtë Allahut, i mbështetëm Allahut dhe vendosa të martohen. Allahu Ekber, Allahu është më i madhi, kjo është të ndjellesh me Kur'anin. Në të kundërt, nëse shikon që në ajet përmendet dënimi, thot i kërkoj Allahut mbrojtje, nuk do martohen. Kjo është të tajuri dhe është indaluar rrëpsisht. Një person thot, Allahu na mbrojt, sot u shoqërua me filanin. Fjala Allahu na mbrojt tregon për të tajurin, ndjellin e së keqes, vetëm se u shoqërove me dikë, ka prej nesh që thot, sa po e merë dikush në telefon, veçanërisht kur telefonata vjen nga prindrit në orë të vona të natës, thot Allahu na ruajt, nga e keqja e kësaj telefonate. Dikush tjetër, një gjë të shikoj thot, o Allah, na ruaj, dhe të na vi një bela, po pse o vlan ndjell të keqen? Shpreso për mirë, mendo, si kur a i që po të merë në telefon, do të thot për shëmbull, falënderimi për këtë Allahut ke fituar një sasi të madhe parash. Paqja Allahut qof mbi ty o besimtar. Falënderimi për këtë Allahut për çdo gjë. Ska dyshim se muslimani nuk ka arsye të ndjellë të keqen për veten. Ai duhet të jetë gjithmonë optimist dhe mendim mirë. Hipokriti dhe i dhujtari janë ata që gjithmonë e ndjellin të keqen. Shiko në gjendjen e profetit lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të. Gjithmonë ishte optimist dhe asnjëherë nuk e ndjellte të keqen dhe nuk ishte pesimist. Kur kjo ndjellje e së keqes dhe ky pesimizëm gjendet tek të rriturit, ajo kalon dhe ndikon edhe të vegjëlit, kur dëgjojnë të mëdhenjt duke thënë, ky u martua sepse, ky nuk u martua sepse, ky u dhëtoj sepse, ky nuk u dhëtoj sepse, përmendi shkaqe të pa vërteta prej besëtnive. Dhe kjo është shumë e rrezikshme, sepse mësohen me idhujtarin dhe mohimin që të vegjël. Allahu na ruajt ne dhe familjet tona dhe familjet tanë, nga çdo besim i kotë.